Përshëndetje nxënës, jeni me mua arsimtarën Zana Mejzinolli në landën e teknologjisë me TIK. Njësinë të cilën do ta mësojmë sot është Sinovijem. Kush më orienton mua diskutim për profesione pa imponime? Rezultatet e të nxënit të njësisë mësimore janë. Nxënësi në fund të orës mësimore duhet të jari këto rezultate. Njeh rolin e prindërve në vendimarrje për karrierë. Krahason qëndrimet e veta me ato të prindit. Kur bëhet fjalë për ju nxënës, prindërit kanë një rol kyç në rritjen dhe zhvillimin tuaj. Një nga këto role është zhvillimi profesional ku theks të veçantë ka ndihma në përzgjedhjen e karrierës suaj. Është me rëndësi të diskutojmë edhe se zgjedhja e karrierës suaj a duhet të jetë vendim i përbashkët me prindërit apo i imponuar nga prindërit. Është me rëndësi që prindërit ju përkrahin gjatë orientimit në karrierë dhe mos t'ju bëjnë presion për përzgjedhjen e një profesioni specifik, si mjek, jurist e tjerë. Ju duhet të përzgjidhni një profesionin nëse ju pëlqen, edhe nëse nuk ka shumë kërkesë në tregun e punës, si artizan, orpunues, lëkurpunues, tekstilpunues, metalpunues e tjerë. Numri i profesioneve është duke u rritur dita ditës, prandaj është e rëndësishme që ju të eksploroni të gjitha profesionet e jo vetëm ato më të njohurat si mjek dhe inxhinier, tregtar e tjerë. Për shembull, ju duhet të konsideroni edhe profesione si laborant, hulumtues i ujrave dhe ambientit, specialist i kulturave bujqësore dhe pemtaris e tjerë. Cili duhet të jetë roli kryesor që prindërit duhet të kenë në orientimin tuaj në karrierë? Motivimi. Të gjithë prindërit dëshirojnë më të mirën për fëmijët e tyre. Prandaj, motivimi është përkrahja më e mirë që prindërit mund të bëjnë për ju për t'ju ndihmuar në përgjedhjen më të mirë të karrierës ose në karrierë. Lehtësimi në vendimarrje. Nga njëherë ju nxënës mund të ndiheni të hutuar për përgjedhjen e drejtimit të karrierës. Nëse për shembull duhet të ndiqni karrierë në mjekësi apo në tregti, në këto raste ndihma e prindve është thelbësore që ju të bëni përgjedhjen e duhur. Inkurajimi. Prindërit duhet të inkurajojnë të bëni hulumtime për profesionet të ndryshme në karierë. Gjithashtu, ata duhet t'ju shpjegojnë për të mirat e profesioneve dhe vështirësit e tyre. Për shembo, cilat janë përfitimet dhe vështirësit e punës në zyrë, fabrik, minier, ferm e tjerë. Udrëfyës. Edhe në rast, kur ju mund të bëni përgjedhje të gabuar rreth karierës, prindërit, këshilltarët e karrierës, do t'ju ndihmojnë në përzgjedhjen apo në zgjedhjen e duhur. Duke përdorur njohuritë dhe përvojat e tyre, ata mund t'ju udhëzojnë se si të riktheheni në rrugën e karrierës tuaj. Këshilla për prindër. Nga njëherë, ju prindër keni prishmëri të larta për karrierën e fëmijëve tuaj. Duhet të jeni të vetëdijshëm që prishmëritë tuaja ndikojnë fuqishëm në procesin e orientimit në karrierë të fëmijëve deri në atë mos, sa që edhe mund të kenë ndikim negativ. Preferencat tuaja për një profesion jo gjithmonë do të përputhen me preferencat e fëmijëve tuaj. Andaj sigurohuni që të imbështetni fëmijët pavarësisht dëshirave të ndryshme për karrierë. Keni kujdes që të mos bëni presion mbi fëmijën tuaj për të realizuar ambicjet tuaja të paplotësuara. Fëmijëve tuaj duhet dhënë liria dhe hapësira për të përzgjedhur karrierën që duan. Mos humbni durimin në rast se fëmija juaj tregohet i pavendosur. Një gjë e tillë është mëse normale.
Informacionet janë marrë nga këshimi dhe orientimi në karierë, përmes busulla.com. Në këtë pjesë nuk kemi detyrë shtëpie. Të dashur nxënës, kjo ishte e gjitha për sot. Miru pafshim në orët e ardhshme. Miru pafshim.